Так что эти деньги. Drejtori ka raportuar për situatën e sigurisë në Kosovë, tendencat e shumë grupeve për pasul me terroriste në vend, por fatmirësisht ato nuk kanë ndodhur, nga sa nuk kemi më alarm ose gjë negative të policisë dhe të AKI-së në Kosovë. Shtërmet prej syrit poplet apo ISIS, apo çfarë organizata ose individëve të fjallë? Gjitha ato organizata janë tash në hetimin, ka pjesa prokurorisë, dhe në ato çështje nuk kemi hyrë fort të bisedojmë për shkak të hetimeve të cilat po vazhdojnë, për mos dëmtimin e hetimeve. Kryetari, a kanë qenë këto kërcënime serioze edhe a janë parandalu, apo çka ka ndodhur që s'ka ndodhur gjë? Institucionet e sigurisë të gjitha kërcënimet i marrin si serioze dhe duhet të përgatiten dhe të jenë të gatshme që t'ju përgjigjen. Fatmirësisht nuk ka ndodhur, mirë që s'ka ndodhur. A kon situata kështu alarmante e kryetar apo ka qenë një blok i dikujna për situatën e kryer në vend dhe gjykatën speciale? Sipas raportimit drejtorit ka qenë një situatë serioze, por fatmirësisht nuk ka ndodhur për shkak të festave të Pashkëve, jo për shkak të gjykatës speciale dhe elementeve tjera që mund ose është folur për portale, apo tek qytetarët e tjerë. Kryetari më përmend kështu më afër disa figura politike që ju kanë caktuar në kush janë këto figura politike? Po ato figura politike jove që keni pas edhe në përmediat e juja të shkrumë, ata të cëtë emnat që kanë përmend në përmediat, ata janë të gjithë ata. Duke filluar prej presidentit, kryeministit, disa liderve të opozitës, e kështu me radhë, si edhe disa figura të kohës së komunizmit.